zotin Berisha që pas shpalljes së tij ndon gratë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe nuk e ka takuar asnjë zyrtar flas i rëndësishëm europian. Ndërkohë që nga ana tjetër edhe pas rikthimit të Lulzim Bashës në kryet Partisë Demokratike Zyrtare nuk ka pasur takime të flasim me zyrtar ambasadash apo ish apo funksionar të ndryshëm të Parlamentit Evropian e të tjerë, përveç se vetëm ju e keni bërë. Dhe pyetja të paktën pak më hershme e kolegut ishte që ju po e takoni zotin Basha, pra si e njini si opozit, me argumentin ose më sakt duke ardhur nga përfaqësuesi CDU-CSU-s apo i partive popullore europiane. Pra duam të kuptojmë këtë momentin. Juve jeni këtu për ta mbështetur zotin Basha në vetë parë apo si një person i cili është përfaqësues i subjekteve të caktuara? Pyetja e parë. Për të shmangur keq kuptimet përsa i përket vizitës time, unë jam këtu sepse Shqipëria do duhet të përmbush 15 kushtet për në kontekstin e çeljes së bisedimeve të antarësimit. Nuk ka rëndësi se cili përmendet, Basha, Berisha, kjo parti përsa i përket dijesime është në opozit. Përsa i përket përmbushjes së 15 kushteve në këtë kontekst, po themi për struktura me cilën unë kam të bëj, janë ato qeveritare, ministri jashtëm, struktura që kanë të bëjnë me integrimin në Bashkimin Evropian e tjerë. Ndaj, fokusi vizitës sime ishte diçka tjetër nga ai ose ndryshë nga ai që ishte fokusi i dy pyetjeve të fundit. Unë dëshiroj të shoqëroj në funksionin tim pra një vend drejt rrugëtimit të tij në Bashkimin Evropian, sepse ky është vërtet një proces tetë i komplikuar. Janë 35 kapituj të veçantë dhe secili më vete është tetë i vështirë. Nëse do të thoni, po, kapitulli për mjedisin është i thjesht, nuk është i thjesht. Unë do doja që të mos i nënvlerësoni këto kompleksitetin e secilit prej kapitujve. Qëllimi që ka vendi juaj për të bërë antar i Bashkimit Evropian kërkon pra marrjen përsipër të gjithë acquis communautaire dhe jo vetëm si marrje përsipër si bazë ligjore, por edhe zbatimin, implementimin e këtyre ligjeve, sepse acquis communautaire është e tërë baza ligjore e cila do duhet të implementohej. Le ta zonë në sektorin e mbrojtjes së mjedisit. Ka vlera të caktuara kufi të emetimeve të gazit në kontekstin e angazhimit apo punës së fabrikave të tjera. Pra do duhet të ruhesh në disa vlera caktuara, do duhet të bëhej shumë më tepër përsa i përket riciklimit apo ndarjes së mbetjeve dhe shumë e shumë të tjera. Pra nuk do duhet konsiderohej si një shëtitje. Ndaj, në këtë kontekst, unë them që sot që kozgjatja e procesit antarësimit në Bashkimin Evropian nuk do duhet të nënvlerësohet. Nuk ishte në fakt konteksti i pyetjes suaj, por unë dëshiroj ta marr si spunto në mënyrë të tillë që për të theksuar edhe një herë që vendi do duhet të bëjë detyrat për antarësimin në Bashkimin Evropian. I tërë procesi zhvillohet njësoj sikundër dhe më përpara. Çështja është